vizito varrezat. Të nderuar vëllezër dhe motra, dje në emisionin e kaluar folëm për çështjen që duhet ta kemi në kujtesë vdekjen. Duhet t'ja përkujtojmë vetes dhe të tjerëve takimin me vdekjen. Sot dëshiroj shpejt të porositi veten dhe juve me një çështje tjetër që ka të bëjë me vizitën e varrezave. Kur jemi tek vizita e varrezave, padyshim se kjo është një vepër e mirë, e cila nëse i qasemi në mënyrë të drejtë, padyshim se sjell fryte dhe rezultate pozitive për vizitorin i cili i viziton varrezat. Thot pejgamberi alayhis salatu wassalam: "Inni kuntu nahaytukum an ziyarati al-qubur ala fazuruha fa innaha tudhakkirukum al-akhirah." Pejgamberi alayhis salam në hadithin e vërtetë thot: "Unë më herët u pata ndaluar juve vizitën e varrezave. Tani u alejoj juve që të vizitoni varrezat dhe vizitojini varrezat, se vizita e varrezave juve u përkujton ahiretin." Nga ky hadith dietarët janë nisur se vizita e varrezave është sunnet i pëlqyer dhe një gjë e kërkuar e cila përkujton vdekjen dhe ahiretin. Kur shkojmë për vizitën e varreza, duhet të kemi parasysh disa gjëra. E para, duhet të përshëndesim me selam banorët e varreve. Pastaj të lexojmë lutjen të cilën na mësoi pejgamberi alayhis salam kur shkojmë në varreza. E lutja është: "Assalamu alaykum ya ahla ad-diyar min al-mu'minina wal-muslimin wa inna insha Allahu bikum lahikun. As'alu Allah lakum al-afiya minna wa minkum adhabun alim." Masi ti përshëndesim me selam, u thojmë: "Paqja dhe mëshira e Zotit qoftë mbi ju, o banorët e këtyre vendeve, këtyre shtëpive, këtyre varrezave, prej besimtarëve dhe besimtarëve, prej muslimanëve dhe muslimaneve. Ju jeni ata që keni shku para neve dhe ne do t'ju pasojmë juve, do të vim pas juve. E lutim Allahun që neve dhe juve Allahu të na kursen prej dënimit dhe të na bën të lehtë jetën në varreza." Kjo është lutja që preferohet dhe pejgamberi alayhis salam na ka mësuar që ta themi në varreza. Disa gjëra tjera që duhet të kemi parasysh kur shkojmë të vizitojmë varrezat është se nuk lejohet dhe nuk duhet që të na mashtroj shejtani që kur të shkojmë në varreza që t'i lutem ndonjë varrit të caktuar për arsye se ai ka qenë njëri i mirë ose ku e di unë, ose të kërkojmë dhe të shpresojmë bereqetin prej atij varri, ose të ulemi në varreza e të hajmë ushqim apo të pimë ndonjë gjë sikur bëjnë të krishterët, apo të ndezim qiri e gjërat e tjera. Duhet t'i larguhemi këtyre gjërave për arsye se këto janë gjëra të ndaluara. E pejgamberi alayhis salam thot: "Men tashabbaha biqaumin fahuwa minhum." Kush i përngjan apo i gjason të tjerëve, të krishterëve, çifutëve apo të tjerëve me adetet dhe mentalitetin e tyre, ai bëhet sikur ata. Do të thotë prej neve preferohet që të vizitohen varrezat, ato vizita varrezave të jetë kohë pas kohë, jo në ditë dhe data dhe muaj të caktuar. Pastaj ti përshëndesim me selam, pastaj të lexojmë atë lutjen që sapo e dëgjut më herën dhe kështu përfundon, domethënë çështja e etikave dhe rregullave që duhet t'i kemi parasysh kur jemi tek varrezat. Elusim Allahu subhanahu wa taala që të vdekurit ton që i kemi, Allahu subhanahu wa taala varret e tyre t'i bëj bashkë prej bashkëve të xhennetit. E të mos lejoj që varret e tyre të jenë gropa prej gropave të xhenemit, jetën e tyre të berzahut në varreza Allahu të bëj jetë të lumtur, sikur që alusim Allahu dhul xhelal që të na bën edhe neve të gjallëve rrugtimin ton drejt vdekjes të lehtë dhe ta presim vdekjen në qetësi dhe me faqe të bardhë deri në takimin e radhës. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.